23 vjetorin e marrëveshjes së ohrit Partisë Shqiptare në Maqedoninë e Veriut e shënuan të ndara dhe me akuza ndaj njëra tjetrës. Kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, i cili ka qenë drejtues politik dhe ushtarak i ish ushtrisë shirimtare kombëtare, mendon se pushteti sot i është larguar marrëveshjes Korniz për shkak të heqjes së atij që njihet si element balancues dhe që synonte sistemimin e nëpunësve në administratën shtetërore sipas përkatësisë etnike në bazë të përqindjes së popullatës. Si dhe prej emrimit për ministër të marrëdhënieve me komunitetet të një pjesëtari të komunitetit serb që dyshohet për afërsi me presidentin Aleksandar Vučić. Ahmeti u zotua të punoj pareshtur për mbrojtjen e kësaj ujdie. Si kom mund të përparojnë vetëm duke qenë në komunikim e harmoni të mirë e në marrëdhënie me shqiptarët. Bujar Osmani po ashtu kujtoj se marveshja u hartua për të zgjidhur tensionet etnike, por si pas ti parimet e saj po cënohen. Zhvillimet e fundit politike me qeverin e rejt koalicionit të formuar si rezultati zgjedeve të mbajtura në maj 2024, kanë cënuar rënd themelet e synimit dhe qëlimit si dhe parimet themelore të marveshjës ohrit. Fronti Europian, ku bën pjesë edhe krau i Aleancës për Shqiptarët, Izjedin Selës, konsideron madje se në vend po bëhen përpjekje për rënimin e paqes që arriti marrëveshja e ohrit. Sa herë që synohet të vazhdohet një mendësi e mbrapsh dhe nga e kaluara, çdo herë përdoret një rregull nga subjektet politike e Maqedonisë. Ti largojmë temat etnike dhe të merremi me çështje ekonomike. Izet Mexhiti, zëvendës kryeministër i qeverisë së re të Maqedonisë së Veriut, insistoi sa kaq se kjo qeveri ka kapacitetin dhe besimin për ruajtjen e paqes në të gjithë vendin, për ngritjen e standardeve të qytetarëve, si dhe përfshirjen dhe integrimin e tyre. Marrëveshja që i dha fund konfliktit armatosur mes kryengritësve shqiptar, të ish ushtrisë shlirimtare kombëtare dhe forcave ushtarake dhe policore maqedonase dhe solli paqen në Brisht në vitin 2001, duhej zbatuar deri në vitin 2004, por edhe pas më shumë se dy dekadash nga nënshkrimi i saj, ende ka ankesa se ky dokument nuk po implementohet në praktik në të gjitha fushat.